Unë nuk presë që kjo tjetën e shkrume nga, pak të njën nga Zoti Kurti. Pritje tuaja, Heta? Nuk e di, tash, e para është që presioni është u rritë, edhe momenti është i rëndësishëm, edhe shumë pak ka hapsin për navigim e manipulim. Në me thonë se lezimin të jam Kurti vazhdimisht është u ikë për gjithësis, ka njerë më do këtë thutje ka marë topin edhe së pëdën me lujtë. Në kur janë të lujtë, e kap njëni topin edhe së dënë me lujtë. Edhe, po, e ka thonë edhe Escobar, kjo nuk o prenari topit. Topin e ka dikush tjetër, dhe me thonë, shumë njerëz e kanë. Mm-hmm. Edhe, loja është rëndësishme për shkak, sidomos për shkak të Ukrainës, kur ti vazhdimisht të në tënë me qit lojen dika tjetër, me thonë, hajde pëllujim tenes, a që shtu diqka, edhe kur e përmend Putinin, kur i përmend të probleme që nuk jenë pjesë e procesit, të regën që nuk po mundet me, me gjithë hapsir brenda procesit, për me mujt me realizu qëllime që fare mund t'i ketë. Mm-hmm. Në fund të fundit, kur t'i e bënit qartë, edhe deklarimet tjera, që nuk janë pikat e kësaj marrëveshje të negociushme. Po. Nuk janë. Edhe aty nuk ka qka, dhe me thonë, kjo në fund të fundit është kime marë, apo nuk kime marë. Po. Tash, sa ata që u dheqin procesin, kanë me qenë insistus që një përgjigjet ipët tani, kjo nuk varët as për i Kurtit, as për i Vučićit. Vučići njëjtë është në pozitë të palakmushme, për shkak, nuk e di a keni lajmi rem, sot apo jo, për shkak, nëse qeveria Serbis vendosë mos me ble aeroplan ushtarak rus në këtë kohë, edhe orientohet ka Franca, duni me kuptu që levizje ka. Edhe nesër, nëse ka me pas sankcione, mm-hmm. elegante, ka shumë dilema, elegante, sankcione elegante të Serbis, karshi Rusis, Kurtit i ikë edhe këtë tregimi me Putinin. Mm-hmm. Edhe ka dënë me shku ma. Okay. Dhe thonë, kjo është problemi për mu, që nuk po të regohet shumë edhe kreativ, që me gjithë zgjidhje brenda kornizave që i ka, po. Edhe po largohet në, në sfera që nuk i takojnë. Ta si edhe një vlerë qëtuar në kuadrë debatit, se qëndrimet e matoshit e gashit i kemi dëgjuar, dhe një ditë më parë, përse ta konë dialogut, nuk e di nëse ka ndryshuar ose jo, shkoj po, për te... Ka te... me gjitha, gjdo ditë, gjdo uvel ka ndryshime në... Prandaj po them, shkojmë për te i Atlantikot, lidhe me Petrit Zogajnë. Hajnë asil një vlerë qëtuar në kuadrë debatit. Petrit